Krahas problemeve shëndetësore, duket se pandemia COVID-19 pati ndikim edhe në shumë sfera tjera të jetës tonë. Në pyetësorin që kemi lansuar për ndikimin e pandemisë në ekonomi dhe në jetën sociale në Mitrovicë, qytetarët përveç problemeve ekonomike theksuan se pandemia mbi të gjitha pati ndikime edhe në aspektin social e psikologjik. Pyetësorit ju përgjigjëm 51 persona. Në elementet që i kemi rënditur në pyetësor e ku qytetarët kanë pasur mundësi të zgjedhin më tepër se një opsion, rezultatet ishin këto. 10.9% e atyre që plotësuan pyetësorin thanë se kanë pasur frikë të vazhdueshme nga mundësia për të infektuar me virusin COVID-19. 14.2% thanë se patën frikë për humbjen e familjarëve apo të afërmve. 6.6% thanë se patën frikë për humbjen e vendit të punës. 9.6% thanë se ju është imponuar të kalojnë shumë kohë dhe të lidhen me pajisje teknologjike. 8.3% thanë se patën mungesë takimesh dhe daljesh. 12.9% e personave që u përgjigjën në pyetësor thanë se patën mungesë vizitash të miqt dhe nga miqt. 11.3% thanë se patën ndjenjë të vazhdueshme monotonie. 13.6% thanë se kishin ngarkesë psiqike. 12.6% thanë se patën stres të shtuar. Këto ishin rezultatet që nxorëm nga pyetësori, por çfarë thonë përfaqësuesit e institucioneve dhe njohësit e problemeve sociale për ndikimin që pandemia pati në jetën sociale në Mitrovicë. Ne kemi provuar të intervistojmë zyrtar nga Drejtoria për Mirëqenje Sociale në komunën e Mitrovicës, por të njëjtit nuk kanë pranuar të flasin. Nga përgjigjet që kemi marrë nga të intervistuarit tjerë, vrejmë se një ndikim të madh në rrafshin social në Mitrovicë, pandemia e pati në rritjen e rasteve të dhunës në familje. Pasojat që i ka shkaktu pandemia duke marrë parasysh periudhën prej vitit 2019 deri më sot, mund të flasë dhe thotë në formë statistikore se kemi pas dhe thotë ngritje të rasteve që i kemi në trajtim, duke marrë parasysh se jemi institucion i nivelit profesional ku do thotë trajtojmë diku përmes 67 kategori të shërbimeve sociale dhe mbi 2438 raste të skemës. Atëherë në prej periudhës kur ka fillu pandemia, do thotë jemi ballafaquar me shumë do thotë kërkesa të reja edhe raste që kemi trajtuar do thotë që ka pas madje kemi shku për shkak kur bëjmë krahasimin e vitit 2019 me vitin 2020, po flas të dhuna në familje, i kemi pas diku 24 raste në 2019 ndërsa 2020 në 48. Që i bje diku gati 100% rritje të numrit në këtë rast. Pastaj kemi edhe rastet e tjera zgjidhje martese. Pastaj kemi rastet fëmijë me sjellje sociale, për shembull që ka pas, do thotë të gjitha këto kategori ka pas, do thotë në shtim të kërkesave. Nga ana e sigurisë, do thotë nga ana e institucionit tonë analizat të cilat e kemi bë, kanë diku do thotë shumë në ngritjen e rasteve të ndryshme. Por kryesisht kanë diku në rritjen e rasteve kundër dhunës, faktikisht dhunës në familje, dhunës me strive, sulmet seksuale, do thotë këtu janë tri fusha faktikisht të cilat janë prek edhe janë ngrit nga koha pandemisë. Realisht pandemia ka pas një ndikim shumë negativ, kuptimin që shumë individ kanë përjetuar një lloj ritraumatizimi. Shumë familje jo ndjerë të kërcënuara me mungesë të ushqimit, që kam pas mundësi të rikthej edhe në përvoja traumatike të luftës. Pastaj, komponenta sociale, më thanë, ne si popullat njihemi për raportet e mira dhe ndërveprimin social me njëri tjetrin. Gjatë pandemisë, fatkeqësisht ishim të izoluar, më thanë, të mbyllur në karantinë, që, më thanë, shpeshherë ishte pamundësia të jemi në kontakt fizik me personat e dashur, me familjen, më thanë, me shoqërinë, me rrethin, që kanë kontribuar shumë në ndjesi të pasigurisë edhe, më thanë, ndjenja të vetmisë, që reagimet tila shpesh herqojnë në ankth të lartë edhe në depresion. Po gjithashtu edhe të çështja e skemës, ndihmave sociale, do thotë, edhe kur ka marrë, do thotë, ka qenë një shifër diku 2322,
Ndërsa me fillimin e pandemisë ka shku në mars të vitit 2020, ka qenë 2438. Po trendi do thot ka variu edhe tash do thot është të nërëmje. Aktualisht i kemi do thot si pas raportit fundit i kemi 2316 përfitues të skemes. Pra, kretë këto janë faktorët kryesorë kyç do thot që kanë ndiku në rritjen edhe numrit të skemes, po edhe numrit trajtimit të rasteve që kemi nënë menaxhim, do thot është faktori pandemi. Përditshmëria jonë ka ndryshuar gjatë pandemisë. Prej një rutine të zakonshme, na është dashur të adaptohemi në rregullat e reja, faktikisht shumë individ ju pamundsohej lëvizja, ju pamundsohej përmbushja aktiviteteve ditore, sikurse hobit të ndryshme, interesimet, më thanë. Si rrjedhoje kësaj, më thanë, kemi pa vështërsi të shumta në funksionimin e përditshëm. Shumë individ kanë manifestu probleme me gjëm, kanë manifestu frikë të lartë dhe pasiguri, probleme të shumta somatike, më thanë. Mandej edhe në aspektin social, shumë individ kanë ndjerë mungesën e kontakteve me rrjetin social. Kështu që, më thanë, është shumë evidente pasojat, më thanë, që veç kanë startu të vrehen si rrjedhoje ndikimit e pandemisë. Që ka kemi vrejt, më thanë, është rrit enorm numri dhunës në familje. Qysh në muajin në prill të vitit 2020, të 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 menerë një muaj pas shpalljes pandemisë globale, kemi identifikuar që mrena muajit kemi pas rritje të rasteve dhunës familje. Me njerë ka pas, dhe të të qysh në muajin e parë, dhe të shpallja rasti i parë ka qenë sa e kujtoj me 13 mars 2020, ndërsa do të thotë dikun me 20 prillën veç ku fillu që ti marrë iniciativat për shkak se për atë muaj veç ka pas me njerë ngritje të rasteve. Që nën kuptojnë se COVID-19 ka ndiku keshë, do më thonë, e ka rritë numrin e dhunës në familje për arsye se jenë detyru me qëndru të karantinum dhe ka ndodhër konfliktet të ndryshme nga mungesa shambull, nga mungesa e artikujve ditur, sidomos inflacioni kote punit, rritja e çmimeve ka pasur ndikim të madh, sepse domethënë veç thellohen barrierat domethënë sociale të qytetarëve të Mitrovicës. Veprimet e para që i kemi ndërmarrë se neve si polici kemi kontaktu fillimisht viktimat potenciale, ato të cilat kanë qenë edhe më herët të evidentuara në sistemin tonë, edhe pse ndoshta për atë muaj konkret nuk kanë qenë viktima potenciale s'po ku të raportuara. Kemi kontaktu nga tri stacionit në tri komunat viktimat dhe i kemi pyetur se si janë duke të i kalu këtë situatë, këtë fazë pandemis. Disa dhe të veç janë deklaru se nuk kanë pas probleme, ndërsa disa veç kanë qenë në pjesë realisht e situatave të pakëndshme. Edhe i kemi pyetur se apranojnë në qofë se e orientojmë një oje që e cila qendrën traumatike, post-traumatike realisht diagonia e cila na përkro shumë në qovë se psikologët e kësaj qendre i kontaktojnë viktimat. Dhe 60% të viktimave të kontaktuara, do të të neve kemi kontaktu të gjitha, por 60% të viktimave kanë pranu që të kenë seansa psikologjike virtuale, apo edhe vetëm përmes telefonit thjeshta, do të të nga psikologët e kësaj qendre, dhe kjo na ka bo mundi mirë, për shkak se veç kemi qenë realisht një hap për para rrëth spoku gjendjes, përmirësimi gjendjes tyre psikike. Dhe qendra më ndek ende vazhdon për dy vite me radhë, ende vazhdon që ti kontakton disa nga viktimat. Vlen të theksohet që shërbimet e cilat ofrohen në qendrën tonë janë shërbimet e cilat janë falas dhe që realisht është një ndihmës shumë e madhe për popullatën që vinë dhe të trajtohen. Neve kemi kërku që kjo qendër ti kontakton edhe të dyshuarit potencial. Nuk është gjithmonë zgjidhje vetëm viktimat të kontaktojmë. Neve kanë nevojë edhe të dyshuarit që të trajtohen. Dhe kemi kërku që të trajtohen edhe të dyshuarit potencial, dhe të këshilohen, të uzohen në atë aspektin e përmirësimit, me qenë se disa nga ata nuk janë në vujtje dënimit. Për atë arsye, ata të cilët janë në vujtje dënimit është diçka tjetër, ndërsa ata të cilët nuk i kemi në vujtje dënimit, kemi kërku që të trajtohen edhe ata.
Statistikat e policisë për raste të ndryshme në Mitrovicë flasin se raste të dhunës në familje në vitin 2019 u shënuan 37 raste, në vitin 2020 66 raste, ndërsa në vitin 2021 60 raste. Rastet e vetvrasjeve në vitin 2019 kishte 1 rast, në vitin 2020 3 raste, ndërsa në vitin 2021 1 rast. Sulme seksuale në vitin 2019 u regjistruan 2 raste, në vitin 2020 2 raste, ndërsa në vitin 2021 deri më tani 3 raste. Drejtoresha rajonale e policisë në Mitrovica Ferdita Mikulovci ka thënë se në rajonin e Mitrovicës në vitin 2020, vetëm në 6 mujorin e parë, ndodhën 5 raste të vetvrasjeve. Tash në shifra do të thotë ende viti nuk ka përfundu, por do më thonë 2020 ka qenë një shifë 5 raste të vetvrasjeve si kemi pas vetëm për 6 mujorin e parë. Dhe do të thotë kjo ka qenë shumë shqetësuese për shkak se në vitin 2019 kemi pas 3. Gjatë tër vitit. Okej, kemi ende në disa me status pas zgjidhën si vrasje vdekje të dyshuara, por kryesisht vetvrasje tipike të identifikuara dhe të përfunduara si tilla, do të thotë kemi pas 3 2019. Ndërsa vetëm për 6 mujorin e parë 2020 kemi pas 6. Dhe kjo ka qenë shqetësuese dhe përveç iniciativa dhe projekteve që kemi ndërmarrë për dhunën në familje, ku vetëm për vitin 2020-2021, unë njoftoj si drejtori rajonale policisë Mitrovicë Jugu, i kemi ndërmarrë 5 iniciativa, 5 projekte në lidhje me parandalimin e dhunës në familje. Do të thotë ato janë, nëse veç jeni të interesum, do të thotë unë veç i kisha titullu, një nga projektet e para, cila ka qenë prekë në shumë fusha, është familja nuk është vetëm një çështje e rëndësishme është gjithçka. Pastaj është projekti Mjaft Më, projekti cili është ndërlidh edhe me sulmet seksuale, jo vetëm dhe dhunën në familje, por edhe dhunën dhe sulmet seksuale. Pastaj projektin siç e përmenda, e cila kjo ka ndodhur dhe kanë rrjedh disa nga rastet e vetvrasjes fatkeqësisht nga pandemia. Dhe është projekti Duaj e jetën, duaj e vetën, projekt të cilin veç e kemi realizu në shumë sfera dhe jam në përfundim dhe finalizim të një memorandumit të bashkëpunimit me disa nga institucionet përkohëse, duke u nisur me atë të shëndetit mendor, me spitalin e Mitrovicës, dhe dy komunave tjera, njëkohësisht me qendrën Diagonia, për shkak se kërkohet trajtim i viktimave potenciale. Po ashtu do të thotë kemi vazhdu me një projekt tjetër, dhuna në familje dhe dhuna ndaj fëmijëve, dhe njëkohësisht edhe projektin e 5 stop ndaj dhunës. Dhe kur jemi do të thotë tek projekti i vetvrasjeve, parandalimit të vetvrasjeve, thash do të thotë është identifiku kryesisht se pandemia bukur shumë fatkeqësisht ka ndiku dhe 5 raste do të thotë që kemi pasur gjatë vitit kaluar 2020 në 6 faktikisht 2020 po 6 mujorin e parë kryesisht ka ndodhur nga izolimi, nga vetmia dhe do të thotë nga presioni i jashtëm i cili ka ndiku te karakteri i njerëzve. Sipas informacioneve që unë kam, komuna e Mitrovicës nuk ka marrë ndonjë hap konkret, sepse siç e dim kemi dhunë edhe në përshkolla, kemi dhunë edhe në familje si thamë shifra. Kemi edhe numër të madh banorëve të familjeve që janë në asistencë sociale. Dhe nuk është që kanë marrë ndonjë hap konkret, ndërsa nga organet shtetërore janë një për disa ndihma sociale, cilat sot do pa kanë ndikuar në përkrojen qytetare. Shuma nuk është që i kanë ndihmuar në aspekt social aqë shumë qytetarit të Kosovës, mirë po është vretur dora e shtetit dhe kjo tregon domethënë një mbështetje nga qeverisja domethënë Kurti. Aktivitetet që kemi ndërmarr, do thotë që vlen me u përmend, ka qenë pak o 15. Ku i kemi pas diku 2400 familje që i kemi trajtu. Bile, ju kom thonë edhe zyrtarëve këtu, edhe në takimet që i kemi pas me akterët në ndërveprusit, nivellit lokal, po edhe ato nivellit qendror, që zyrtarët e skemës kanë bo një punë të jashtë zakonisht madhe, duke ditë që kanë një koeficient diku 5.5, mi trajtu se cili për tyre i ka mbi 400 lëndë, edhe do thotë,
mi trajtu plus edhe 2400 ca raste këtu, do thot është një punë jashtëzakonshme që kanë bënë rrethonat jashtëzakonshme. Andaj unë kom kërku pe tyre që na tim do thot në ballë tyres, ti dolëm qytetarëve do thot nevojë sa herë do thot që kemi do thot ndonjë obligim varësisht pe kana vjen do thot në këtë rast konkret prej ministrisë, po kemi pas edhe pe institucioneve dhe organizatave tjera ndërkombëtare do thot që gjatë asoj periudhe na është dhosh do thot me trajtu donacionet ndryshme që kanë ofru në interes do thot qytetarëve apo mbështetjes qytetarëve të Mitrovicës. Sfundi kemi tash edhe çështjen e trajtimit do thot mbështetjes që kanë UNDP-ja me Bashkimin Evropian për mbështetjen 90 familjeve do thot për mbështetjen në raport me kompenzimin e ujit të pishëm, do thot faturat e ujit të pishëm. Dhe po presim do thot që me një punë përbashkët këtë rast me sektorin asistencës sociale të përzidhen njerëzit e meritum dhe njerëzit do thot të aman qenë nevoj. Neve kemi ndërmor një mori aktivitetet dhe në bashkëpunim me disa ujë që nga veriu dhe nga jugu kemi bashkëpunu do thot duke ndërmor disa veprime, një mori aktivitetesh, kemi pas ligjërata online. Personalisht kam qenë pjesë e ligjëratave online me disa nga trinjet e disa nga ndoshta aktorët kryesor që mundën me bartë me një mesazh për parandalim të këtyre situatave apo kësaj dukurie fatkeqësisht negative. Do të thotë këtu i kemi bashkëpunuar mjaft shumë me OJC Mundësia. Pastaj kemi pasur do të thotë aktivitete me OJC CBM, të cilët kanë dalë me një mëri mesazhe dhe citime, do të thot, nga nxënësat, nga studentët, të cilët çdo ditë kanë postuar nga një thonje kundër dhunës në familje. Pastaj, do të thot, me prokuror të dhe koordinator të prokurorisë, faktikisht për dhunë familje, kemi kërku që rastet të trajtoni ose ne jemi faktor që mundëm me ndiku të kata, por e kemi gjetë një bashkëpunim dhe mirë kuptim që ndosh që këto rastet të trajtoni shumë seriosisht dhe me urgjensë për shkak se rrethonat dhe mbyllja, izolimi, ma ndika ndiku edhe ma keqë në qovë se nuk jënë trajtu qush ndoshta me seriositetin më të lartë, apo edhe me masat ndoshta pak më të ashpra ndaj kryzve. Pandemia është një situatë e cila na ndihmon, më thënë, të kuptojmë sa i rëndësishëm është shëndeti mendor, krahas shëndetit fizik, më thënë. Edhe njëjtën kohë na duhet të shohim se si ta menaxhojmë situatën pandemike, më thënë, dhe pasojat e saj, për shkak se frika ime shpeshherë është që problemet e shëndetit mendor do t'i kemi si problematika në rritje. Këtë rast, si profesioniste e kësaj fushë, konsideraj që duhet të alarmohemi si shtet edhe të punojmë në drejtim të hartimit të politikave për krahase shëndetësore në raport me shërbimet shëndetësore që ofrohen për personat e traumatizuar dhe me problematika të shëndetit mendor. Te kalimi kësaj situate nuk do ishte shumë e rëndë nëse zinxhirt shtetëror, shembull tek aspekti i arsimit, do merreshin me këtë çështje punëtor social, psikologët dhe sociologët. Këtë gjendje do ta kalonim me ligjërata të ndryshme, me këshillime të ndryshme, me trajnime të ndryshme, të cilat do ta riorientonin qytetarin në jetën normale të cilën e kishim. Barrierat e ndryshme sociale të cilat i kishim edhe para pandemisë, veçsa u thelluan me pandemi, ndërsa ne duhet si shoqëri, domethënë si organe shtetërore, ta kemi parasysh të forcojnë domethënë karrierat të shtypë përpara punëtorët social, psikologët dhe sociologët në përshkolla, në mënyrë që ta kthejnë gjendjen domethënë në binar të duhur. Përmes edhe kësaj interviste bëj thirrje të gjitha institucionet që domethënë të ofrojnë mbështetje edhe për institucionet që punojnë në këtë fushë, për shkak se si që ceka, dhe me thanë, fluksi i punës është në rritje në raport me nevojat e individve që kanë nevoj për trajtim psikologjik. Konsideroj që edhe individet, dhe me thanë, të gjithë qytetarët duhet, dhe me thanë, të jenë të hapur dhe të kuptojmë që shërbimet psikologjike janë po aq të rëndësishme, si kur kontrolat e zakonshme mjekësore që shkojmë tek mjek, dhe me thanë, kur kemi nevoja shëndetësore.
edhe më thanë problematika të shëndetit mendor duhet ju kushtojmë kujdes. Këshilloj gjithë qytetare që vrejnë ndryshime në aspektin e funksionimit e tyre në përditshmëri, nëse vrejnë frikë më të madhe, pasiguri, shqetësim lidhur me shëndetin, vështërsi me gjumin, emocione dhe më thanë më intenzive, kur po flasë për emocione, më ndohë frikë me madhe, më ndohë të zemre më infeksuar, ankesa somatike cilat nuk kanë bazë mjekësore, të vinë dhe të marrin ndihmë psikologjike.